Boas, komm, Blue, ma. Pesha, pesha, pesha. Kuat, kuat. Na çdo, ha emyta. Headshot këtu. A ti si stan? Stan. Çu tjetri, çu tjetri. Por jo. E kam ni cover pa lidhje pa. Na, na, na. Oh. Na, na, edhe një, edhe një, edhe një, edhe një. Pesha. Edhe një. Kujdes, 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 kujdes. Unë i bëj bosh. Oh, çu tjetri. Oh, kade, kade lir. O, e bura, e bura nuk, e bura nuk. Bravo, bravo. Rum, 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 se nuk e ko. Me që kujtis, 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 se s'sho, s'sho shumë, s'sho shumë. O, shtu e bori vibe. Jo, s'sht, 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 s'sht. Yes!